Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në këtë hapësirë aktualiteti. Do të ndajmë një lajm social, një statistikë e cila ka dalë së fundi, është publikuar më saktë nga Inspektorati Shtetëror i Punës. Do diskutojmë për punën e të miturve gjatë periudhës së verës, por jo vetëm. Do të shohim le të themi të dyja anët e medaljes, por duke ndikuar pak edhe tek mënyra se si do zbatohet ligji në vendin tonë. Me mua në një lidhje Skype Eduard Tafa, psikolog klinik. Eduard, përshëndetje, mirë se vjen në studio. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kënaqësi që të kam sa herë që lidhemi së bashku dhe ndajmë tema të rëndësishme që kanë impakt tek qytetarët. Më lejo të informoj nëpërmjet një inserti të shkurtër ty edhe publikun dhe rikthehemi për ta diskutuar. Bizneset në Shqipëri fëvojnë mungesën e fuqisë punëtore të kualifikuar për shkak të trendit në rritjet e migrimit, por edhe për shkak të kërkesave që kanë punojësit për pagat e larta, duke qenë se kostot e jetesës janë rritur ndjeshëm. Përballë sforcimit për ofrimin e pagave më të larta, një pjesë e mirë e bizneseve po gjuajnë të punësojnë të mitur nevojë për punë dhe të ardhurat, të cilat për sipërmarrjet kushtojnë më pak, ndërsa për këtë kategori të punësuarish është një mënyrë e mirë për të pasur të ardhurat për mbulimin e shpenzimeve që kanë, por edhe për të përfituar eksperiencën e punës. Të fenomene faktojnë dhe shifrat e Inspektoratit Shtetëror të Punës, ku për vitin që lan pas konstatohen 215 punëmarrës, 918 djegj, të evidentuar nga 171 të regjistruar në vitin 2022, edhe ndryshe 25% më shumë ku 75 janë punëmarrës të gjinisë femërore. Edhe kjo shifër në rritje krahasuar me vitin përardhës, afro 80% të punësuarve në 18 vjeç i përkasin sektorit tregti dhe hotelbare dhe restorante, 18% ndërmarrje prodhuese dhe pjesa tjetër shtrihet në sektor të ndryshëm. Kërkesa dhe autorizimi për leje pune për të mitur kryhet nëpërmjet portalit Illbenia. Në rast që ligji parashikon dhënien e autorizimit para prak, Inspektorati Shtetëror i Punës vlerëson nëse ky punësim do të kryhet sipas dispozitave ligjore në fuqi. Pasi vlerësimi lëshon dokumentin e autorizimit për punësim në 18 vjeç, rast pas rasti nëse kushtet plotësohen për punë të lehtë dhe që nuk synojnë sigurinë dhe shëndetin e fëmijës. Jemi rikthyer në studio, pra më lejo dhe një herë ta specifikoj në fund të këtij materiali ku thuhet se rast pas rasti nëse kushtet plotësohen për punë të lehtë, thotë, dhe që nuk cënojnë sigurinë dhe shëndetin e fëmijës. E para njerë, a kemi ne një shtet të fuqishëm që në një farë mënyre të ketë këto kontrole të duhura, sepse flasim për të mitur? Tani, unë mendoj që përderisa shteti është vënë në dieni dhe normalisht ka strukturuar në formën e, më thëmë, disa kriterëve bazë që të lejo dhe kjo dojë moshe, pa dyshim që ka dhe grupet inspektues në teren për të arritur për të marrë situatën, më thëmë, për të filtruar, për të pasjuruar dhe për të partur më të kontroluar, pra evidentimin e këtyre raseve. Tani, është një gjë shumë e rëndësishme që pak në mua më duket diçka pozitive që ta rishikojmë pak edhe këtë pjesën e të miturve apo të adoleshenteve pak më të rinë në moshë, për arsye sepse kudo ku ne ikim në vende të ndryshme të botës, edhe un po të marr një eksperiencë personale. Po. Pak në një nga bregdetet që mua më ka rastisur shpesh të frekuentoj, për shembull në bregdetet e Turqisë, që Turqia është një nga vendet, domethënë me resortet më të mëdha ndoshta në botë për nga numri dhe kapaciteti, dhe një nga për shembull pjesa më e madhe, sidomos e punojësve të terrenit në brenda resorteve, janë të ri. Pra, normalisht brenda punës merren me punë më të lehta sepse bëhet fjalë për mosha të reja dhe mosha të reja nuk e kanë eksperiencën e duhur, nuk kanë, domethënë, po them unë, atë përgatitjen e duhur për të marrë gjëra të cilat kërkojnë edhe për shkak të moshës, për shkak të kualifikimin e duhur, për shkak të shkollës. Pra, prandaj që normalisht bazon mbi disa punë të cilat janë të lehta, janë më të aksesueshme, janë edhe për moshën e tyre. Por ama janë punë të cilët menaxhohen shumë mirë edhe nga këto të rit. Dhe po, si ndikon psikologjikisht, sidomos duke menduar që ky është një brez disi i vështirë në komunikim, një brez ku ka informacion pa fund, pa censur, por në anën tjetër edhe një brez ku është i rrezikuar shumë nga përdorimi i lëndëve narkotike. Si mund të ndikoj puna, fitimet që ajo të jep, pra duke të krijuar atë pavarësinë, si ndikon në personalitetin e një të mitur i cili është në një fazë shumë të afërt me, le të themi, në një fazë drejt adoleshencës, sepse mund të ketë edhe 15-16 që janë në adoleshentë. Që janë në adoleshencë, pra?
Adoleshenca është një moshë, do të thënë, shumë tranzitive dhe detyrimisht i ka fillesa të veta që në moshën 11-12 vjeçare dhe normalisht ka qenë, po themi, në mënyrën më klasike deri në moshën 18 vjeçare, dhe pse tani me studimet e fundit mosha adoleshencë ka filluar të zgjatet pak më tepër ke pjesat post-adoleshencë. Por është një moshë relativisht e re, do të thonë është një moshë shumë eksploratore, është një moshë ku është shumë e dhënë pas entuziazmit, pas po themi është ajo do të thonë mosha ku njeriu i ka nxehur të gjithë motorët e vet dhe është gati për të marrë pjesë do të thonë në gjëra shumë të jashtëzakonshme, sepse bëhet fjalë për një moshë e cila janë energjitë në maksimum. Pra, edhe duan të eksplorojnë, të kenë sa më tepër liri, sa më tepër territore, sa më tepër kënaqësira nga më të ndryshmet. Por tani ka një gjë në personalitetin e këtyre fëmijëve, të cilët marrin pjesë për të bërë pjesë e një ekipi të punës, do të bëjmë një ndarje. Pra, ai e merr, domethënë, këtë punë si kënaqësi, e merr domethënë këtë punë si përgjegjësi, sepse edhe përgjegjësia ndikon në personalitetin, sepse fillon kupton rëndësinë e punës, kupton efektin e punës, kupton të ardhurat e punës, e bën të mësoj shumë mirë mënyrën se si menaxhohet, e rrit për sa i përket kapaciteteve të tij interpersonale, pra në raport në ndërveprim me njerëzit e tjerë, i jep një kulturë që është kultura e punës. Pra fillon merr informimet e para, domethënë për ndoshta do të ndikojë edhe në karrierën e tij nëse ai do zgjidhë një drejtim më profesional në jetë. Pra ka njohje që janë networku që është shumë i rëndësishëm, sepse detyrimisht të marrësh pjesë në një punë, në një staf të zgjeruar, do kesh 2, 3 apo 4 modele kryesore. Dhe detyrimisht edhe puna e tyre, sidomos kur gjen akses, është e mirë pritur dhe është përblyer. Më pas, përveç asaj pagës, por është përblyer dhe shpërblimet, ne nuk shohim vetëm shpërblimin monetar. Pra ma shqipëm dhe këto shpërblimet tjera të cilet janë të momentit, për shemb, si që janë ana verbale duke falendëruar, duke vlerësuar, duke stimuluar me metoda komplet të ndryshme. Pra edhe këto ndikojnë pozitivisht. Pastaj pjesa e pavarësisë, edhe pavarësia mund të jetë edhe si pavarësi për sa i përket shkëputjes pak domethënë nga pjesa varësi ekonomike ndaj familjes, po. Pra, dhe shkëputja ekonomike, por pavarësia shërben pak edhe për të provuar veten për shembull edhe nga terreni familjar. Sa i gatshëm, sa i afërsht, domethënë për të menaxhuar gjërat më mirë ku i ka nevojat, që ndoshta edhe për ndihmën e familjes apo të njerëzve pranë vetes, që nëse në të ardhmen më varet gjithmonë nga projeksioni jetësor që ka, por ndoshta nesër i jep mundësitë apo të drejtë vetes për studuar dhe jashtë vendit, edhe kur e ka një eksperiencë të tillë që i ka bërë disa punë më përpara, nuk e tërën kjo pjesa që dështojnë drejt një vendi të panjohur apo drejt një ëndre të panjohur. Por dy tërmi që ka provuar vetën dhe i di aftësitë e veta në mënyrën se si e ka matur në të paktën dhe në sezonet verore që janë plotësisht mundësitë edhe për të punuar. Qartë, me gjitha të, kjo është ana pozitive pra e të filluarit të një punë e qoftë edhe një punë sezonale, me qënë se shkolla mbyllet dhe shumë muaj të gjatë ka vera, jo të gjitha shfrytëzohen për të bërë pra pushime, mund të shfrytëzohen edhe në këtë mënyrë, duke punuar, duke u argëtuar dhe është ajo që ju e shpjeguat shumë mirë Eduard, mund të shkojmë edhe në shfrytëzimin e të miturve, nëse një mitur shfrytëzohet, si ndikon në psikologjinë e tij. Dhe këtu kur flasim për shfrytëzim, themi kushte jo të mira pune, orare të zgjatura, pagesa ndoshta shumë minimale, por kjo pagesa minimale edhe kuptohet sepse mungesa e eksperiencës, kudo në botë për shembull studentët paguhen më pak se profesionistët, sepse kuptohet nuk e kanë përvojën e duhur, nuk e kanë akoma atë kualifikim kimin e duhur. Tani, edhe ndarja punëve, pra për sa i përket rolit, përgjegjësisë, intensitetit, frekuencës e tjerë, detyrimisht bën dhe ndarjen e pagesës. Por kur ne flasim për moshat të reja, nëse ata duan të jenë pjesë, pra të integrohen në vende për të punuar, gjithmonë pra si i mitur ka të drejta, pra të drejtat e tij duhet të jenë të barabarta të informimit. Pra duhet të informohet fillimisht para se bëhet e kontratën verbale apo fizike, në mënyrën se si është serviru, pra se duhet ta shohim në dy pikë pamje, sepse dëgjova një insert që u përmend pak pjesa e e-Albanisë etj. Po, aplikimi online.